Projekti hapësi Republike të domosdoshme financuar nga Lëviz Albania ka organizuar në qytetin e Kurbinit për mbylljen e tij. Në këtë takim merrnin pjesë qytetarë të ndryshëm, të rinj si dhe përfaqësues të pushtetit vendor dhe qendror. Ajo që është dashur që të arrihet përmes këtij projekti është ndërtimi një fushë sportive dhe këndeve sociale në qytetin e Milotit, ku të rinj dhe të reja të kenë mundësinë që të argëtohen dhe të kalojnë kohën dhe jo të drejtohen veseve të këqija. Koordinatori i këtij projekti ka theksuar se këto kërkesa janë të domosdoshme për një qytet, ndaj dhe ka një thirrje ndaj pushtetit vendor. Sot ne do të diskutojmë bashkëpunim me edhe përfaqësuesit e pushtetit vendor lidhje me një problematikë dhe një nevojë të qytetit të Milotit. Pra mungesa e terreneve sportive, kryesisht e fushës sporti, hapësirat publike, fushë për një ekip malë, sigur se Miloti ka pas e ekip ma përpara, mungesa kësa e fushe, ne në të bashku sot, që ne si qytetarë të nërejmë zonin dhe të përkëm që kërkesa jo të shtoj në vesh të qeverisë. Lasi ka tre, Leza i ka nga qytetit dy, pa ka lurke gjitha qytetet të tira se kam. Pra ne po përkëm disa reale, dhe këndi social pëse jo, këndi social duhet që nënat me fritë, vezet, gjyshtrit, të prindrit, në dalin të rritë këndi social. Ne do të depozitem mërëna mujtë peticionin që kemi duke në shru. Edhe shpresojmë që bashkia në dhjetor të bëjmë planifikimin për ndërtimin e kësaj fushë mërëna 6 milionit të 2019-ës. Hapësira publike është një prej investimeve më të mira që mund të bëhen. Nuk kërkon shumë, por ka nevoj për ndërhyrje në çdo shkallë të planifikuara me kujdes për të marrë maksimumin dhe për të rritur atë që kemi, si dhe për të sjellë gradualisht përmirësime. Ndaj të rinjtë të Milotit, kërkojnë që të kenë data, si të gjithë qytetit e tjera, hapësira publike dhe këndë sportive.